që kanë kontribuar për lirinë, luftën dhe pavarësinë e Kosovës është shumë e madhe dhe momenti për ndonjë po them paknajsi është shumë e madhe dhe në këtë rast fjalimi do të kenë këtë lloj frymë. Partitë opozitare e morë një hapë të tillë pasi ata patën elemente kritika ndaj fjalimit të zotit Kurti, kryeministit Kurti dhe faktikisht largimi i tyre jep një nuancë negative dhe nuancë jo në nuancë e cila nga pamjet kur edhe opozita vendosë që ta lëshoj seancën solemne të kuvendit. Po, kjo është një pamje jo e mirë dhe është një pamje një ditë feste e cila i e të regon një imazh të keq të kë partnerët tanë dhe nështa në dhe më të keq të këta të cilet nuk e dungë të përvarsi. O për hirë ndoshta, si që pëthoni jo ditë feste, ashtë dashur ndoshta dhe të qëndrojnë dhe të reguen tolerant? Faktikisht duhet të gjithë frima e bashkimi, duhet të gjithë frima e cila kontribon edhe të ndiqet pak edhe aja qëfar ka ndodhur para 14 viteve, ku të gjithë ta deputet një pjesë të tyre, tani nuk janë ma deputet, po disa kanë qenë në atë seancë, disa janë dhe sot, duhet ta kishin pas durimin të dëgjojnë në fjalimin e kryeministrit, për vetë rrethanat të cilat po kalon Kosova, dhe për vjetori ku, si që dihet, edhe jo vetë me rajoni jonë, po dhe me gjerë është një rajon një cili po valon nga krizet e ndryshme dhe ne kemi nevoj për një frym bashkimi dhe jo frym darje. Kjo është rëndësishme në këte ku. Gjithashtu, dje gjatë para kalimit të FSK-së dhe policisë o Kosovë, zotri Avdia, në përsheshët e Prishtinës, ku kanë qenë të pranishme dhe uthecit e shtetit, por në fakt kanë munguar familjet Jashari dhe Rugova. Me këtë rasa, me ndoni sa ata të dy par familjet nuk janë ftuar apo vetë nuk kanë marë pjesë në këto dy organizime? Jo, në pjesëmarit e tila të dyja, këto familje emblematike të kombiton duhet të kjenë pa tjetër ftesa dhe duhet të dërgojnë ftesa dhe duhet të bindë dhe të mirët konfirmimi. Pasi ceremonitet e tila nuk mund të organizohen pa pjesëmarin e këtyre dy familjeve, të cilat kanë kontribuar shumë pra të qëfar ka arritë Kosova, por ajo qëfar është në këtë rast që duhet të theksohet, është që a kështë, kush e ka dërgu këtë ftesë, në qëfar forme ka dërgu këtë ftesë, kush e ka në qëfar forme i ka shku ftesa, mënyra si si është prita e ftesë, koha dhe ashtë më konfirmimi, sepse ceremoniale dhe organizimit e tila e kanë një kod të sigurisë të organizimit që njësë prej para fillimit, gjatë zhvillimit të ceremonisë dhe konfirmimit të pjesëmarrës ose të ftuarit. Dhe me thënë, edhe në raset e tila në qoftë se ka një pike cila kërkohet nga pala, ku të dy këto familje janë, nuk e kanë dhe me gjatë gjithë kohës, këto ceremoni janë bashko këtyre ceremonie me frymën e bashkimit dhe të kontributit, ata zakonisht kanë marë pjesë e këtë ceremoni, dhe kjo është një gjest shumë i ullët, edhe pse s'kanë marë pjesë, dhe do të ketë dikush një përgjithsi se pse s'kanë marë pjesë ato, në do të jetë ata njëzë përgjithsi se cila është ka qenë arsyja, e mos arës e tyre. Dhe kjo është një një olë zezë, po thëmë në këtë ceremoni, mos pjesëmarrja tyre për vetë kontributin dhe vlera që kanë dhënë si prezidenti Rugova dhe familja Jashari në lirinë e vendit dhe pavarësinë e saj. Pra kjo është një shkelje tjetër shumë e madhe që është realizuar në këtë ceremoni. Pëthoni se kanë qenë me të vërtit figura emblematike të themi që është dashur të marim pjesë në eventet të tila, në të njëtë nku ka pasur shumë kritika edhe në media, por edhe nga figura